ka frik nga spaku, ka frik nga drejtësia e re. Si është mundur që nga drejtësia e re pas ka frik vetëm opozita, nga majoranca nuk ka asnjë korrupuar, asnjë ministër, asnjë deputet që ka frik. Por ka një shumicë, ka një shumicë madhe brenda grupit parlamentar dhe brenda Partisë Socialiste për të ecur përpara me këtë. Aty ka një shumicë për ta bllokuar. Tjetra, ju ju referuat pak më parë kur folët për zgjedhjet, për rregullsinë e procesit zgjedhor që s'ka pas kontestime në numërim, në raporte etj. Në fakt, këtu nuk bëhet fjalë më për 96-ën ku në kutinë të votimit dolën 120% votat apo 116%. Po. Bëhet fjalë për proces zgjedhor të manipuluar jo më në qendrat e votimit, por në kutitë e votimit, po të manipuluar atje. Ku 3 ditë para zgjedhjeve. Si e vërtetoni këtë? Tek votuesi. Si e vërtetoni? Dhe i gjithë meraku nuk është më tek numërimi. Fal, po si fal, ju bëni deklarata shumë të rënda. Opozita këtu, Po qëndron. Unë u thash, fal, o zoti ta mbaroj këtu të lutem. Unë u thash, ore Partia Demokratike kishte 17500 komisioner. I kishte në proces. Po dakord, por si nuk lutem, si njëri prej tyre më ardhën. Në zgjedhjet e 2009-s, ne kishim 17500 komisioner. Ka marr para 2100 komisioner për Partinë Socialiste në mënyrë shkruar programatika për Zerban. Nëse votuesi është paguar, asnjë komisioner të Partisë Socialiste ka nevojë ta vjedh votën. Nëse votuesi është paguar, do shkojë në mënyrë të qytetëruar ke qendra votimit të votojë. Problemi qëndron do thot për të votuar. Mënyra e Të lutem. Ore, ligji elektoral që të qetësoheni dhe ju. Ore, nuk e ka Lulzim Basha për zgjedhjet 2017-s. Sa herë po i them? Këtë e thoni juve. Unë them për çfarë ka ai? Lulzim Basha në 2017 mori gjysmën e qeverisë. Për të pasur edhe i mbajti edhe pasi humbi. Problemi mbajti edhe 3 muaj. Problemi i Lulzim Basha këtë kërkon ligje elektorale. Të njëjtën gjë kërkon prapë. Ju pretendoni kërkon të jetë pjesë e qeverisë. Ju pretendoni që keni bërë ndërhyrje të muar, të keni bërë 10 herë. Ju duhet një përgjigje për pasi mori përgjigje negative për këtë shkoj këtë tjetër. Ju pretendoni që keni bërë ndërhyrje mjaftueshëm në ligjin elektoral. Në fakt ju nuk prekni dy çështje kryesore. Sprekni financimin e partive, kontrollin financimin